Gjykata e apelit në Katania ka vendosur të mos e ndryshoj vendimin e parë dhe të mos bëj asnjë zbritje në dënim për Moisi Habilajn, I akuzuar për trafik droge nga Shqipëria në Itali. Sipas gjykatës së apelit, do të vijojë të mbetet në fuqi dënimi me 15 vjet, 5 muaj dhe 10 ditë burg, ashtu sikurse është urdhëruar më 19 qershor 2019. Mediat italiane shkruajnë se Habilajn në gjykimin e shkallës së parë kishte vendosur të fliste me magjistratët për të pranuar disa akuza dhe për t'i dhënë atyre informacione për çdo përfshirje të mundshme të kushëririt të tij në trafikun e drogës, pra ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Banda e trafikantëve, e cila kishte në krye Moisi Habilajn, vepronte midis Shqipërisë dhe Sicilisë për të importuar sasi të mëdha marijuane, por edhe armë lufte në ishull. Meridio News ka zbardhur edhe një fragment nga deklarata e Habilajt, I cili shprehej se nëse vini në Shqipëri e kuptoni që policia është e korruptuar. Ndonjëherë është vetë shefi që na ndihmon të ngarkojmë thasët. Moisi Habilajn ishte lënë në arrest shtëpie që nga fundi I muajit maj, pasi kishte kaluar 954 ditë pas hekurave. Për disa muaj ai ka qëndruar në shtëpinë e një kushëriri të tij në Katania.